Në implementit, të njëra më lëkur e kërë të dojë, në fakt, deklarua dhe solët, nësë argument është kërse ju e konsideroni, po themi politik i shqipë të proces, vetja ima është të tjeshtë, a do të respektojnë më një kërë e madhi, masën, detyrim, pareqitja? Po pa tjetër. Edhe pësë është drejtësia e kastruar Edi Ramës, do të respektoj. Edhe Gandhi. I respektoj regjimin britanik. Edhe Mandela u futi së 3 vjet në burg, pasaj kur doli nga burgu u martu me grutre, po. Beteja nuk është ke forca. Beteja është ke argumenti. A ka argument sot? Qeveria shqiptare për inqeneratorin e Tiranës? Se meremi me inqeneratorin që nuk ekziston. Po ndërtimi pa leje të 15 hektarëve, me miliona metra kub dhe, të cilat e kalon vlerën mbi 400 milion euro, e cila është përkthyer në pallate me clearing, tek pallate të cilat pastrojnë paratë e drogës të Dubajit, të Spanjës, të Anglisë, të gjithë tjera. Çfarë bën Spaku? Ka 4 vjet. Bashkon Spaku çështjen e Ilir Metës, çështja me çështjen e Monika Kryemadhit. Po 5 vjet. Pse se zgjidhi Spaku çështjen e Ilir Metës, çështja? Është qesharake çikosh se çfarë ka aty. S'ka zgjë. Po s'kan argument dhe ju duhet të mbyllim gojën Ilir Metës, hajde ta fusim brenda. Të bëjmë atë proces dhe rëmbim kriminal, një lloj si që bën njerëzit të tjerë që u zhdukën bandat e Shijakut e të Lezhës me radhë. E çfarë ishte kjo? Gjejnë ata 10-2 metra gjatë pa trun kok, i veshin dhe me kapuç, me kalashnikov, e këpo kapnin? Këpo kapnin? Kur e kanë kërkuar ata Ilir Metën dhe s'u ka vajtur ndonjëherë? Edhe pse i kanë rënë qafë. Parësi se kemi qëndrimit të ndryshme përsa i përket komunikimit mediatik. Kur ju ka thënë Ilir Meta jo atyre? Se kush është Ilir Meta që e rëmbejnë ato ashtu? Pasaj na del dhe një motor fakër atje që e godet në kokë. Parën që Shqipëria është një fshat i vogël dhe gjithë një themi. Kush është policia në rritan Albatit? Policia në rritan Albatit në bëga në aksion policës? Policia e grupit të Shijakut e Vezve dhe Mjellit në Durës, që kontrolon portin e Durësit, drejton policinë e shtetit? Po të hapim gojën e dhe se qëto njerëzit këtu qelbet? Por sigurisht, tentova unë të hapë gojën për inqeneratorin e Tiranës, dhe su bazë gjë. Vazhdojnë parat paguen, vazhdojnë televizionet paguen, për kundrën e vazhdojnë dështohen edhe shpëzimet të tjera dhe shumë gjërat të tjera. Sonja Kryemadhi, mund të thoni cilët janë njerëzit tuaj që janë zhveshur dhe individuar në aeroportës? Mjeku, kirurg, që ka operuar fëmin tim, e kanë marrë si kriminel në aeroportin e Rinasit. I kanë heqë listët, i kanë heqë rripin dhe kanë trajtuar si një kriminel me kriminelet që mbanin në Rinas. Kur ndërko, Spaku kishte kartelën mjekësore, të fëmijës, timin, gjithë, kishte analizat e mija, vizitat e mija, analizat e mija të pap testit. Për qa e kërkon të mjeku? Mjeku ka firmos. E para, e dyta. Mjeku kishte numërën e telefonit në kartel, kishte e-mail. Pse nuk i kanë dërguar e-mail mjeku për të thënë zotrinë, duam një prononcim nga juve, duam një mesazh. Po për çfarë e marrin mjekun si kriminal? Për ta intimiduar. Personit të cilët mamaja ime i ka bler shtëpinë me bankë. E kanë marrë në aeroport. E kanë kërcënuar dhe i kanë kërkuar që të thotë që më ka dhënë lekët kesh në dorë. S'mi ka dhënë. Dhe e kanë bajt atje nën presion. Personit që i kanë bleru në shtëpinë. E kanë marrë 3 herë, 4 herë, e kanë kërcënuar, e kanë intimiduar, janë tallur me të. E kanë futë dhe brënda me akuzat të tjera për ta friksuar. Ju kanë kërkuar që të bëjnë dhe deklaratat të rreme. Ta mund thonë që ne punojmë me metodat amerikane që provokojmë. Po punojmë dhe me metodat amerikane dhe ne do provojmë. Edhe do provokojmë. Kështu që
i kam toleruar në aspektin njerëzor për shkak të edhe të karierës time politike. I kam toleruar edhe për sjelljen e tyre. Sepse në fund të fundit ata janë ushtarët e Edi Ramës, betejë ime nuk është me ata. Para ca vitesh ishte Arben Kraja. Tani është Altin Dumani, vitin tjetër është dikush tjetër. Të gjithë janë kalimtar. Betejë nuk është me ta. Ta janë ushtarët e bindur të një perandorie të kapur nga krimi. E normalisht, e bëjnë me zelt madh këtë gjë dhe nuk e di se deri ku do shkojë kjo histori, por betejë ime është betejë politike me Edi Ramën dhe me të gjithë ata të cilët i shërbejnë Edi Ramës. Pavarësisht se për hirë së vërtetës, kjo vjen edhe për shkak ndoshta edhe të sjelljes tonë të gabuar si opozitë, por fund fundit s'jam unë askush që ta komentoj të gjithë.